Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Maqedonisë janë në një moment historik, kështu ka deklaruar kryeministri Edi Rama gjatë nënshkrimit të disa marrëveshjeve me homologun e tij Maqedonas. Sipas Ramës, takimi i sotëm do të jetë një hap i mëtejshëm në përmirësimin e marrëdhënieve. Kryeministri i Shqipërisë ka përshëndetur dhe vendosmërinë e kryeministrit Zaev për ligjin e gjuhës si hap i parë për zbatimin e marrëveshjes së orit. Ky takim i sotëm mund konsiderohet si një moment kyç në historinë tonë përbashkët, faktin se sot ne jemi këtu dhe për të ngritur marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Maqedonisë në një stat të ri cilësor. Në këtë kontekst, dua ta përgëzoj kryeministrin për angazhimin e tij personal, kurajën e tij politike dhe vullnetin për t'i kthyer fjalët në vepra në drejtim të iniciimit ligjit gjuve. Rama ka përmendur edhe disa nga marrëveshjet që janë shkuar mes palëve ku do të punohet për t'i bërë realitet. Mes marrëveshjeve është ajo që Maqedonia të ketë akses në portin e Durrësit. Porti i Durrësit të jetë gjithnjë më shumë një port me akses për palën maqedonase në funksion të intensifikimit të tregtisë. Ndërtimi i linjës interkonjeksionit 400 kV Shqipëri-Maqedoni përbën një arsye shumë të fortë për të qenë optimist integrimit të tregut energjetik. Jemi shumë të inkurajuar nga vizioni, nga kurajoja dhe nga vullneti i kryeministrit për ta çuar përpara dhe më në fund për ta mbyllur këtë kapitull me zbatimin e marrëveshjes së orit. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev tha se ligji i gjuhës pritet të votohet shumë shpejt në parlament. Ai gjithashtu konfirmoi interesin për të ndërtuar pjesën e rrugës së Arbrit që prek Maqedoninë. Konfirmuam edhe para qeverisë së Shqipërisë, bashkërisht si qeveri e Maqedonisë, ekziston një interes i madh të vazhdojë aksi që ndërtohet nga pala nana shqiptare në dalje drejt Dibrës. Qua ka kaluar fazën e parë në parlament, dje përfundoi edhe debati i Komisionit të Çështjeve Evropiane, ku pas shqyrtimit të amandamenteve u rrëmbullaksua edhe kjo fazë. Tani duhet që kryetari i parlamentit të caktojë seancën ku do të diskutohen amandamentet dhe ku përfundimisht do të votohet për ligjin. Zaev deklaroi se mbledhja e ardhshme mes dy qeverive do të zhvillohet në tokën maqedonase.